Në të gjithë vendin, sot ka filluar procesi mësimor pas një muaj i grev të mësimdhënësve të cilët kishin hyrë pra në grev me rastin e mos plotësimit të kërkesave nga qeveria. Në gjithë vendin, pra nga ora 8 ka filluar procesi mësimor, ndërkaq ne gjendemi në komunën e Vitis, ku do të flasim me drejtoreshën e arsimit Fatbar dhe Mini për të na treguar se si ka nisur ky proces edhe në komunën e Vitis. Drejtoresh, faleminderit shumë për kohën. A mund të na thoni, a ka pasur ndonjë telashe me fillimin e vitit të ri shkollor dhe si ka shkuar ky proces? Për fatë të mirë, sot filloi procesi mësimor që po besoj jo vetëm nxënësit, sidomos ata që për herë të parë kanë filluar procesin mësimor dhe janë në bankat shkollore, po dhe ne si institucione. Vërtit ka qenë muaj shtator një muaj i pesimizmit për shkak se shkollat ishin mbyllur dhe përgatitjet që i kemi bërë gjatë verës për t'i pritur nxënësit, ne sa dhe pam një hare në përshkolla në qytet, gjithashtu në të gjitha shkollat procesi ka filluar mënyrën më të mirë të mundshëm, përjashtim që sfide kemi si komun në shkollën fillore Halil Ali Dema, e cila me vite nga 2016-a, do më thonë, kur ka fillu ndërtimi objektit të ri dhe ende nuk ka përfundu, dhe jemi detyru edhe këtë fillim të vitit të ri shkollor në nxënësit të vazhdojnë mësimin në shkollën e mesme Kongresi Manastirit në Pozhëran dhe kuptohet me orar jo të plot 45 minuta, aty do të zhvillohet mësimi me 4 ndryrime dhe ndoshta është sfidë mos përfundimi i këtij objekti shkollor që është investimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe jo kompetencë komunës, por kjo nuk na bën pa përgjegjshëm edhe neve për shkak se e kemi obligimi u ofru mësim të gjithë fëmijëve pa dallime. U qëndron problemi se pas jush në këtë për këtë shkollë? Problemi qëndron sepse operatori më parshëm që ka kontraktu Ministria Punëve të Mbrendshme ka bës varritje jashtëzakonisht të gjatë nga 2016 dhe nuk ka arrit me përfundu objektin shkollor. Pastaj, ne vazhdimisht kemi drejtu shkresa në mënyrë institucionale dhe është bën ndërprerje e kontratës operatorit të më parshëm. Ne po ashtu kemi kërku që pas përfundimit të shkohet me procedurë më të shpejtuar apo me procedurë të negocimit ku kemi pasur një deklaratë në kuvendin komunal, por prap ministria ka bërë një procedurë publike dhe sipas informatave ende nuk kemi një kontratë të re për me fillu punimet në përfundim të objektit të ri shkollor. Përjashtoj këtë shkollë, për të tjera shkolla, a kanë qenë furnizuar gjithë me tekste edhe a kanë nisur viti i ri shkollor do të thotë të paisur nxënësit me tekste? E dini që shpërndarja e teksteve këtë vit ka ardhur pak me vonesë viteve të kaluara, për shkak se ka qenë një procedurë pak më e komplikuar e përgjedhjes së teksteve, por ne si DKA me kuj kemi bërë shpërndarje në momentin kur na kanë ardhur nga ministria në drejturi të arsimit, ne me kuj kemi bërë shpërndarje në të gjitha shkollat në ato tituj që janë ardhur. Përjashtim janë 2-3 tituj që ende nuk janë ardhur. Të tjera, do më thonë të gjitha tekstet janë të shpërndame në përshkolla, si ashtu edhe materialin pedagogik që e kemi furnizu ne si DKA të gjitha shkollat, revitalizimin, dezinfektimin, e gjana tjera, higjene, këtu që janë të nevojshme material me dru, do më thonë të gjitha kërkesat e nevojshme për me fillu një vit i ri shkollor, si drejturi arsimit dhe si institucione komunale në basë kompetencave që i kemi, po ashtu dhe në bas mundësive tona financiare, për shkak se asë njëherë nuk është shumë investu në arsim, sepse ka zvrastira jashtëzakonisht të mëdhaja, edhe kuptohet fëmijët ka nevoj edhe me kërkesa tjera që ne gjatë vitit do t'i plotësojmë. Sa për këtë pagave të mësimdhënësve cilët kanë qenë në grevë tashë një muaj, deri në të premtën, pra nuk kam qenë pagat të cilat janë ekzekutuar, a ka pasur së në ndryshem, a ka ndalë pagat për mësimdhënësit e vitis, apo jo? Si pas informatav që i kam nga zyra e financav, në drejturit arsimit, listat jo nërdh, po jo nërdh me zero, do më thonë një nuk jo në kompenzu për asnje. Si do të veprohet tutja, do të vazhdohet, a këni pas në i komunikem, a do të vazhdohet me u punu për mësimdhënës, ose diçka në i hap? Nuk e di, sepse ne kemi që me ko listat në ministri
në Ministrinë e Financave dhe ne nuk kemi bënë ndalesë për shkak se ne jemi kompetent për këtë çështje dhe ne nuk kemi bërë ndalesë me shprehje se mësimi do të fillon edhe më herët, por u bën një zgjatje jashtëzakonisht e madhe dhe unë i përgëzoj mësimdhënësit për vendimin që e kanë marrë pavarësisht se nuk janë realizuar kërkesat e tyre që i kanë pasur gjatë grevës dhe unë jashtëzakonisht duhet me i falëndëru që kanë heqë në dorë nga greva dhe kanë fillu procesin mësimor sepse një dëm i madh që ju bëtë sektorit arsimit vërtet është i riparueshëm dhe le zbrazira jashtëzakonisht e mëdha dhe edhe gjatë vitit të ri shkollor. Si pritet me vazhdu tashmë nëse nuk do të dalin edhe sot pagat, çfarë pritet më u bë me mësimdhënësit? Të them të drejtën, nuk jam shumë kompetent me fol për këtë çështje sepse janë zbashku ata që e kanë thirrë grevën, edhe është kompetent e tyre, unë vetëm e kam përgëzuar zbashkun për vendimin që kanë marrë me fillu procesin mësimor, sepse çdo orë e humbur në proces mësimor nuk ka kosto financiare që e mbulon. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nga Vitia do të shkojmë tani në komunën e Pejes, ku atje qeverisë me këtë